përshëndetje, dashur miq, dhe mirëserdhët në emisionin Aventurat e Julit, dita e 67. Po, dita e 67, do ishte, do thëni që bë dita 65, apo 66. U zhduk fare, erdhëm njëherë e mirë, tek dita 67. Ajo që ndodhe ishte diçka shumë e trishtë, diçka që duhet ta shpjegoj, apo se shpjegoj, duhet ta shpjegoj tani, do me thënë. Jemi ditën 67 të udhëtimit tonë. Ishte dite 64. Iku vajze botës. Thash do ikit nesërme. Ika të nesërme. Ku do vete thash? Jam tragetani. Bo. Ku do vete thash? Do vete në Ukrajin, do vete në... Ku diu në fund botës? Dhe kisha frik. Kisha frik të ikja ku do vete, që do bëj si do ndodh, si do... 100.000 gjëra në mëndje, ja bënte truri bup, një loj si që re zëmra rrit edhe truri. Edhe s'ma mbajti, nuk m'ma mbajti, dhe e sinqert fare, nuk m'ma mbajti. Thash, do m'vrasën, do m'vjetën, s'kam lek, s'kam mjërën, s'kam tjetë, ku s'do t'a bësh një gjë, gjë në 100.000 mënyra, në 100.000 gjëra, pse mos t'a bësh, shkaqe. Dhe thash, do kthehem, nuk jam gati, thash, do kthehem, thash, mora autobuzin, mora trenin, mora trenin vajta në Zyri, në dark, mora një autobus vajta në Milano, ka pa një tjetër një autobus, dole në Bologna, dora... Era në Itali, dhe bëhën. Dole në Ancon, dhe në Ancona ka marrë tragetin. Tani që flasëm, jam rënda në traget të Anconës, jam i nisur. Bëra episodin, dy episode, me qënë se rruga mori dy ditë, kjo është ditë e tretë. Bëra 65-66, kjo duhet ishte 67. Kjo është 67, në fakt, 67 ja vëmërin, pavarësisht si s'kemi tjerat. Edhe i gjirova, i bëra një loj si gjitha tjera 20 minuta, se edhe më erdi shumë kaj që kam qenë shumë i mërzitur në një orë, nuk doja të hapja më kamerën, se si që dini emisionin e bëj vetë. E bëj vetë, vetë gjirimet, vetë flasë, vetë dëgjoj, vetë producent, vetë regjizor, vetë këti unë gjitha këta, vetë montazhier, i kësha bërë gati. Emisionet doni një kështu të fundit për montazhin, edhe ishin dy episode që më humbën, edhe më vjen shumë i natë që më humbën. Dy episode edhe episodi tretë, episodi sotëm, që kur filluam kisha gjiruar 3 minuta gjysmë. Që më erdhi shumë keq. Po humbën episodet. Nuk di si. Me telefonin që gjiroj u, kjo telefon 100 euro është. Ja bëri kare ajo kartë e memorjes. Tek, tek, s'punoj me, nuk punon, tha. Format your file. Qa format, kjo që shti bëjo. Kështu që humba dy episode, më vjen shumë keq, mezi i bëra me mundim normalisht. Bateri këtu, bateri atje, kërkoh këtej, kërkoh andej. Është bësh emision është punë e vështirë, e dini, e keni parë, e kemi bërë që maleve fushave emision, po isha shumë i mërzitur. Pastaj, pas që ka dush falja stu, i futa një dush, në një qik, u qetësova, dhe thash, s'ka gjë, thash, bota do rrëtullohet. Si me dy emisioni më shumë, si me dy emisioni pak, jo e kuptua tani. Emisioni zdo të bëhen, ose në base dhe bino njerë, ande nga fundi dhe japë si këshu speciale. Jemi duke këthirë mrapa. Do... Kemi tragetin tani, s'kemi qipër. Kale? Edhe... Këshu, nuk i ka. Si ka asë për në Malajzi, asë për në Ukrajin, asë për në asë një vënd tjetër. Keq ma vjen. S'kam si jabe. Vjen shumë keq. Mëftoni dhe mua, moj. Të video, se kam gjellë përjashta. Bo, amani, mo. S'tëftoni, që e kam paguar atë vëndin atje, mund vesh të flesh, po... S'mëftuan. S'jen mosha do, e mërë.